sot në Palermo, një organizatë kriminale shqiptare, po e marë si shëmbull nga jugu i Shqipërisë, mbas një muaj aty do të vi një grup tjetër që do vi nga veriu i Shqipërisë, një qytet tjetër, sepse ne nuk kemi shtab, ne nuk kemi kokë, ne nuk kemi komision. Ne kemi krim horizontal, pra Unitën dhe Ndrangheta. Këto janë dy. Ata kanë krim vertikale dhe krim piramidal. Ne kemi struktura paralele, horizontale. Ne kemi bosin, shefin, dhe këto dy organizata. Dhe funksionojnë paralele. Lindore italiane që janë të ngjashme lidhura krimioni organizuar me to. Funcționăm me qelizat veçantă.